bëhet fjalë për një çanë e cila edhe mund vjet dhe një bombë. Siç mund të shohni, fillimisht është qeni anti-eksplozivi i cili do të bëjë kontrollin e kësaj çante. Është një oficer i RNA-s, i cili në këtë moment afrohet pranë çantës. Udhëtoja edhe që operatori të fokusohet, nuk e di të paktën deri më tani informacionet e policisë ka thënë se ende nuk është përcaktuar qartë se çfarë ka brenda kësaj çante. Po, shohim këtë pamje në fakt, operacioni është live në këtë çaste, ndërsa është qeni nuhatës që ndalon ku ka lëndë eksplozive, po duket nga qetësia e punojësit. Duket sikur nuk kemi të bëjmë me një lëndë shpërthyese, megjithatë le të presim. Në fakt dhe le ta ndjekim për ta kuptuar edhe si procedurë. Duke shpresuar që asgjë e keqe nuk ndodhet në atë çantë. Është një procedurë standarde në fakt. Po. Denis që bën RNA, fillimisht vendosen disa pajisje për rreth çantës, ndërkohë që më pas do të bëhet një shpërtim i kontrolluar, do të dëgjohet vetëm një zhurmë shumë e vogël, dhe nëse ka lënë shpërthyese, atëherë do të dëgjohet vetëm kjo zhurmë, pasi janë gjithmonë raste standarde që oficerët e RNA-s bëjnë shpërtim të kontrolluar duke mos rrezikuar le të themi jetën e personave të cilët do të vinë pranë. Ende shoh ende qytetarë të cilët kanë dalë edhe nëpër balkone edhe nëpër dyqane dhe nuk e marrin parasysh rrezikun që e lënë dëshpërthyese në këtë çantë. Po. Shpresoj të paktën që shpërthimi i kontrolluar të mos dëmtojë as dy mjetet që ndodhen shumë pranë. Çanta është, le themi, ngjitur me një mjet tip polistrat. Mendohet se mund edhe të jetë harruar nga ndonjë person i caktuar i cili ka të paktën e ka lënë çantën aty e ka harruar, por gjithsesi policia dhe RNA do të bëjë shpërtimin e kontrolluar të kësaj çante për të parë se çfarë do të ketë brenda saj. Në këtë moment Denis shohim një përsëri oficerin RNA i cili është afruar pranë çantës, duket se po vendos pajisjet e tjera që mund të çojnë në shpërtimin e kontrolluar. Pasi vendosin këto pajisje, njëra prej tyre vendoset në brendësinë, tjetra në pjesën e jashtme, bëhet shpërtimi i kontrolluar. Shohim këto momente, oficerin RNA-s, i cili hap xhepat e kësaj çante me kujdes. Është lëvizur me dorë valigja e ka përshtypjen po hapet në këtë moment. Po hapet. Ka përshtypjen se ndoshta oficerët e RNA-s kanë konfirmuar se nuk ka lënë eksplozive. Nuk ka ndonjë rrezikshmëri. Çantën dhe të paktën nga ajo që unë arrit të dallojnë në këtë moment janë vetëm rroba. Denis po bëhet edhe kontrolli këtyre rrobave nga. Po. Në këtë moment janë vetëm rroba. Të paktën është e konfirmuar që nuk ka lëndë eksplozive, pasi oficeri i RNA-s thuaj se ka zbrazur në të gjitha rrobat që ndodheshin në brendësi të kësaj çante. Atëherë është dhënë dhe okay që nuk ka lëndë eksplozive në këtë çantë, të cila është një çantë braktisur nga një qytetar. Oficeri i RNA-s ka dhënë me shenjë kolegëve të tij që nuk ka lëndë eksplozive në përsi të çantës, por vetëm disa rroba të cilat ishin lënë në këtë çantë braktisur pranë kryqëzimit të 21 dhjetorit në rrugën kryesore betet për të theksuar një çantë ngjyrë kuqe e cila binte shumë në sy dhe kanë qenë qytetarët ata të cilët të paktën dhanë alarmin në polici dhe thanë se mund të kishte lëndë shpërthyese në një çantë e cila ishte harruar në rrugën kryesore pranë 21 dhjetorit. Oficerët e RNA-s në këtë moment e hiqin dhe maska ndrojse, pritet që të bëjnë sekuestrimin e kësaj çante dhe zbulimin e personit të cilën e ka harruar këtë çantë këtu pranë kryqëzimit të 21 dhjetorit. Në këtë rast çfarë ndodh ndryshim paraqitet vetë qytetari apo identifikimi i bëhet nëpërmjet ndonjë indicie që mund të sjellë valixha në fjalë për shkakun? Në fakt, me do të për të parë nëse ka mjetin identifikuese brenda çantës, nëse ka vetëm rroba, atëherë është e vështirë identifikimi dhe pritet që vetë qytetarët të shkojnë në polici dhe thonë që e kishin harruar ata çantën aty. Në rastin që kemi pasur në parkun Rinia disa kohë më parë, ka qenë vetë i riu i cili ka shkuar në polici ka thonë që shikoj çanta ime dhe unë e harrova aty, e lash aty pasi duhet mbaroja studimet dhe më pas do ta merrja përsëri. Ndërkohë që në këtë rast mbetet e pashpjegueshme le të them arsye sepse mund të lihet një çantë e kuqe e cila binte goxhanë sy
në mes të rrugës kryesore dhe vetëm për të parë, por deri më tani të paktën besoj se çdo kush që ka lënë aty e ka harruar të arrimarë çantën e tij që duke lënë në rrugën kryesore pranë kryqëzimit pranë 21 vjetorit. Nga rrobat të ndriçim ndoshta mund ta kuptosh më mirë se ne kemi pak të vështirë, janë rroba që i përkasin një burri apo një gruaje, se ndoshta kjo mund të jetë më një tjetër indicie. Paktën ka disa rrobë nga ndryshme, Denis, unë e pash pak me vëmendje çantën, ndodhemi pak metra larg saj. Parabrakisht mund të jenë edhe rrobat e një mashkulli, pasi por ende nuk mund ta them me konfirmim, pasi kishte një grumbull të madh rrobash, kishte disa rroba, por të paktën siç bëhet me dije deri tani, policia ka konfirmuar edhe zyrtarisht që nuk kemi të bëjmë me një bombë, por vetëm me një çantë harruar nga një qytetar. Nuk arrit të lloj qartë nëse janë rrobat e një femre apo një mashkull, por është një çantë lënë në rrugën kryesore me ngjyrë të kuqe që binte goxha në sy tek qytetarët të cilët kalonin, por edhe tek shoferët, dhe që më pas lajmëruan policinë se dhe dhanë alarmin për një bombë. Forcat e RNA fillimisht me qenin anti-eksploziv konfirmuan se nuk kishte lëndë eksplozive, por më pas një oficer RNA pasi kanë futur disa pajisje për cilë çantës, kanë parë se atje kishte rroba, dhe më pas një oficer RNA bëri hapin me dorë të çantës dhe ku rezultoi se në brësi saj kishte vetëm rroba dhe jo lëndë shpërthyese, ashtu siç u dha alarmi fillimisht në policinë e Tiranës. Edhe makina e policisë afrohet për të marrë çantën. Pikët është kjo çantë që shohim këtu, janë rroba të vjetra, kryesisht nga rrugët e dollit, janë rroba të një femre. Të paktën tashmë mund të kemi edhe konfirmimin që bëhet fjalë për një femre e cila ka harruar rrobat këtu në kryqëzimin pranë 21 vjetorit. Nga informacionet tona ndërçim mendohet që një grua e moshuar ta ketë harruar dhe kjo është konfirmimi se kemi të bëjmë me rrobat e një gruaje. Megjithatë, kjo mbetet për të hetimet e botëshme. Po? Në fakt, ende mbetet për të konfirmuar dhe personin fjalë të paraqitur në polici për të arrimar më pas çantën. Ajo tashmë është futur në një makinë policie dhe do të çohet në drejtorinë e policisë së Tiranës dhe ku pritet që personi në fjalë më shuara të arrimar çantën e saj, të cilën e ka harruar këtu pranë kryqëzimit të 21 vjetorit. Është një, le të themi, një alarm që u dha sot ditën e sotme për bombë, por që rezultoi i pavërtetë, të paktën se nga kontrolli që u bë kësaj çante nuk kishte lëndë shpërthyese, por është vetëm një çantë e harruar nga një moshuar e cila nuk është kujtuar tani marrë më pas dhe por që ka vënë kjo çantë pikërisht ka vënë alarm gjithë strukturat e policisë së shtetit ditën e sotme, përfshir edhe antiterrorin, por edhe forcat RNA, të cilët kanë bërë kontrollin e kësaj çante dhe ku ka rezultuar se nuk kishte lëndë shpërthyese. Mirë, faleminderit ndryçim, ndërkohë që makina me valixhen po largohet edhe ne ndërpresim këtu këtë transmetim të drejtë për drejtë.